Mbrëma, dashur miq, shok, dashamirës, simpatizant, sonda do flasim për papunësin, për tregën e punës, për një temë shumë të rëndësishme për Shqipërinë, duke marë, si të thush, konsiderata dhe që tharë zoti kryeministër. Kjo është një temë ka që madhe, sa që për qëre kore 20 minuta, sigurisht që asë një nuk ka pretendimin që ta e zavëroj këtë loj teme. Nuk e dija komunikojmë ma po jo se më thonë që këto interneti nuk është në regullë. Dhe më thënë, askush nuk ka pretendimin që kjo që është tema më e madhe për Shqipërinë, e sotmja, e ka qënë 30 vjetë dhe besoj që do jetë dhe të paktën për një dekadë tjetër. Ta mbuloj këtë temë, ta zgjidhi, ta e zauroj, kuptojnë pak minuta. Po desha t'jap, thash duke mbarë, dhe gjuar fjallin e kryeministrit, edhe mundohem t'i shpjegojmë shqiptarve se që po ndodhë rrëth kësaj pune, edhe kush që janë të vërtetat e kësaj gjëje. Njëherë ne jemi një popullsi që jo vetëm po rrudhemi, po varfërohemi kështu nga ana demografike, por sigurisht edhe në treg punës jemi gjithnjë më pak njerëz. Zyrtarisht ne kemi rreth 11% pa punë. Në fakt realisht ne kemi shumë e shumë më tepër, aq më tepër një 7-8% në tregun e fshatit janë konsiderohen të vetë punësuar pa qenë hiç të punësuar sepse me 5 dynim tokë, me 6 dynim tokë nuk mbahet një familje. Po marrë të shifrat zyrtare. Ne kemi një popullsi inaktive, që rrotullohet nga 15 deri në 64 vjetë, 65 vjetë që janë moshët, është fasha e punës, e cila është rreth 18.5% e popullsisë. Nga cila kjo? Nga 9% janë, 9% janë pensione, pjesa tjetër rreth 11%, t'i lejmë ato në basë presjes zëjtore, janë konsideruar të papun permanent të cilët e kanë humbur shpresën këtë tregu i punës, rreth 11%, është një shifër shumë e madhe. Vetëm vëndet si ne, vëndet e deprimuar ekonomikisht, vëndet që s'kanë entuziasm për qarkë tregu të punës, që kanë rritjet vogullë ekonomike, e kanë një shifër ka qëllartë. Mirë po këtyre i referohet zoti, kërë ministrë kërë thotë që këto janë dembelët, këto janë ato gjërin kafe, që mërën me thashe theme, dhe më thonë gati 10% e shqiptarve që mund punonin, si pas mëndjes se kërë ministrit nuk punojnë. Mirë po pëse nuk punojnë këto njërë? Ky është realiteti, kush është aji që nuk do më punë? Mirë po Shqipëri nuk janë kushtet për punësimi. Në rrath të parë njërë këtu bë shumë vide që formim profesional për qënë, nuk ka. I investime që ta zgjerojnë tregun e punës, si që duhet normalisht, nuk ka. Reformatim, si të thush, të profesioneve të ndryshme që dikush që e ka lënë punën si mekanik, mund të thejet bëhet elektricist, për në qofës është moshë tre, mund të hynë treg të informatikës, të elektronikës, këtu s'ka pëthuj se fare. Njërë sistemi në zyrave të punës i gjithja i që ndërtu me shumë mund në Shqipëri, këtu bërë Zoti Rama lyu disa para 8 vjetëve, dhe në fakt jo vetëm që i prishe ato, po prishe edhe Ministrinë e Punës vetë. Kënë dëgjuar ju për Ministrinë e Punës, për institucionë e punës, për sindikata, për negociata, për qështjit e punës, për qështjit e pagave, për qështjit e pensionë. Kjo lloj bote nuk ekziston më në Shqipëri, sepse një person i vetëm, i cili me ndonë që kjo duhet caktoj pagat, kjo duhet caktoj pensionet, kjo duhet caktoj kush punon dhe kush nuk punon, dhe kjo duhet caktoj sa janë dembelet dhe sa janë punëtorët. Këtu kemi një shkatërrim total rreth të cilit, të institucioneve rreth cilit kishë një shpresë. Formoheshin disa njerëz, disa të tjerë, reformoheshin disa të tjera mbështeteshin me subvencione, me gjithnjë me idejnë për të futur prapë në tregun e punës.
Kjo pun nuk ekziston në Shqipëri. Ne jemi, si thosh, jemi dorëzuar kësaj lloj situate, që qofse je i ri merr valizën dhe hik, në qofse je i vjetër dhe nuk mund të rifutesh më në treg punës, dil ke kafja e lagjes apo e fshatit, dhe aty sigurisht që i thot ky zotëria do merren me thashë theme, që kot nuk është se shqetëson shumë thashë themet e popullit, por është shqetëson ideja që këto njerëz duke ndetat e ç'bëjnë këto. Marrin nëpër gojë, qeveritë, është normale, se çfarë do të bëjë një papun, nuk lavdëron qeverinë, sigurisht që shan qeverinë. Edhe ky që është halli më i madh që ka ky, si ka mundësi që këto që varfanjak çajnë kët, zotësinë e këtij, mundësinë e këtij, dhe përfundum në këto deklarata që ka ky, jo se po ka rëndësirë, se ky ka bërë deklarata edhe më të rënda për Shqipërinë. Mirë, po ne duhet të shikojmë realitetin sy dhe ta kuptojmë se si mund ndryshojmë diçka nga kjo punë, nuk është puna se që po thotë kjo zotëria. Edhe unë po ju jap disa shifra për të kryu një ide pëse në ndodhin këto punë. Një herë paga mesetare në Shqipëri është rreth 420 euro, paga minimale deri dje ishte 260.000 lekë, tash i kanë bërë 300.000 lekë. Pretendohet që në propozimet e elektoralit bëhet 360.000 lekë vjetër, dhe me thënë që të bëhet 300 euro. Paga mesetare është 420 euro që të dini. Kosova, e vogël dhe e varfër, e ka 602 euro mesatare. Mali i Zi, që të ka më të lartën këtu në zonë e Ballkanit, e ka 770 euro. Atëhere, kjo mas punëtorës, pa punës që është këtu, që kanë ato që kanë humbur punën, sigurisht që do rrjedhë, drejt një tregu tjetër që i afron diçka më shumë. Dhe këtu pëndodhin jo fenomene për të shku në Gjermani, në Itali, si që ka qënë tradita jo, po këtu po shkojnë punëtorët e ndërtimit, po shkojnë punojnë Kroaci, po shkojnë punojnë Maltëzi dhe këtë punë e din mirë shumë mirë, një pjesë edhe në Maqedoni shpesher, por ato 2-300 euro diferencë pagash. Prandaj, me këto paga, mi të rabër, sigurisht që shqiptarët do të tentojnë të largohat. Edhe janë larguar, gjatë gjithë tyre viteve dhe ne themi si do të blokojmë. Po një më rrath parë duhet rritë pagët, paksën pagët minimale. Të punëtorëve duhet rritë. Që nga kjo pagë minimale, me kualifikime, me investime, fillojnë të ngjiten deri ke paga mesatare, dhe të ngjiten deri ke paga mesatare e Malizia, e Macedonisë, 700 sa euro, që të bjeri ky nivel e migracioni që kemi sot, ti afrohet asaj, tendencës që ka Macedonia, dhe nga Macedonia i gjenë, dhe nga Malizia i gjenë, po në kikin shumë mënyrë masive. Kështu që ky zotri që drejton sot Shqipërinë, vend që të majë përgjësi, pse po higin shqiptarët, pse e i kanë pagat ka qitë vogla, ka qatë justifikimi më banal, më të rëndot, edhe më të keqe. Që këto që janë pa punë tu, janë pa punë se janë dembele, janë pa punë se janë pa zotë, zduan të punojnë, duan të mërën me thashe theme dhe duan të shajnë qeverinë e këti të shkëllqyër që i nga ka bërë gjdo gjë dritë. Në fakt të njërës që janë atje në atë gjendje, sepse nuk i ka ndimu kërkush, nuk i ka kualifiku kërkush, niveli i pagave është kaq i ulët sa që shpeshherë s'ia vlen të hysh në tregun e punës, nuk janë hiç dembela, se shqiptarët e kanë treguar, a punojnë në Greqi shqiptarët, a punojnë në Itali shqiptarët, a punojnë në Amerikë shqiptarët, pse që kanë dembela veç këtu. Mirë, po këto nuk duan punëtor. Kjo qeveri që është sot qeveria e majtë, qeveria e socializmit, qeveria e punëtorëve. Këto nuk duan punëtor, këto duan sklever. Këto duan që tjetoj kënë majtë asaj piramidës pushtetit dhe të paras, tjetoj dhe janë 20 oligarke hajdut që janë për qarktit, dhe pjesa tjetër a ka mundësi që të ngordhe. Dhe sa herë që pjesa tjetër merë mundimin të reagoj pak, shumë pakarë se s'ka reagu fare, po të kishte pas të sindikatat, të kishte pas njerës, aty sigurisht që do ishin ngrejtë, me të sfurë këndorë do kishin dalë në rrugë. Mi pa këtu s'ka fare, mi pa dhe kjo i mërzit këto. Atëherë çfarë thonë këto? Që ne të punojmë qetë të lumtur, ke prona që ja ka lënë babai, se ja ka lënë babai Shqipërinë tyre. Këto dembelat që na shajnë nëpër kafe, le të ngordhin fare atje për bukë, s'ka nevojë as të kualifikojmë as merremi me këto, se ne bim punëtor nga Bangladesh, ne bim nga Afrika. Se ato afrikanët na qenë kanë më punëtorë se shqiptarët, që kanë më të kualifikuar se shqiptarët, dhe ato do zgjidh kanë hallë në Shqipëri. Kjo është një turp i madh. Dhe jo thjesht moral se po kërkojnë ato të Bangladeshës, dhe ato janë njerëz. Edhe ato janë, duan të punojnë, duan të jetojnë. Mirë, po sot për sot Shqipëria nuk i ka mundësit për të prit ato.
sepse gjitha kjo është një gënjeshtër e madhe, sepse nuk është absolutisht e drejtë njerën më rrath parë. Pse? Në qofë se ne ato do t'i trajtonim si njerës dhe do t'i pagunim, qofë edhe me pagën minimalet sotme, dhe me thënë mate 360.000 lekë, do t'i pagunim dhe pensionet, do t'i pagunim dhe ate që, si me thënë, shpine, strehimin, ushqimin, t'jeni sigur që ato shkoj, kosto atyre shkoj në rrëth 400-500 dolar, po atyre le t'ja javim pa punëve shqipnis, 500 dolar, jam i sigur që t'pak të në disa sektor do punonin me qef ma shqiptarë. Mi po këto nuk duan punëtorë, as ka Bangladeshi, as ka Shqipëria, këto duan sklever. Atyre, kjo nuk është më tregu i punës, kjo është tregu i skleverve. Mi po kjo është një turp i madhë në Europën e 2020 dhe pretendojmë të hymë në Europë. Por kur të hymë në Europë, që të hymë një dite, po kjo loj tregu sklever nuk mund të egzistoj më mërët. Sepse Europa ka regula për tregën e punës, se si paguen, se si mbrojnë punëtorët, asiguracionet. Edhe sot ka treg punë në Europë të hapur. Rumunët shkojnë në Gjermani, mënyrë sezonale, atje për punuar 3-4 muaj në bujësi. Një pjesë prapë e rumunëve, bulgarëve, shkojnë drejt në jugut të Italisë dhe punojnë. Ka dhe sigurisht dhe rast të abuzimin këtë mes. Por ama paguen, paguen brënda standarteve, të tregut e Europian punës. Mbrohen nga asiguracionet, bëhen me kontrata shtetërore, nuk bëhet kjo rëti. me do nga viga në Bangladeshi këtu, do punojnë ca sklever me 200 dolar, sepse dhe ato nuk pranojnë për të arë për 200 dolar. Por këtu mbrënda ka dhe një hile tjetër. Pse ato do të vinë këtu, do rinë 6 muaj, do të tentojnë të largohen, sepse jemi më afër Europës, ajo punë që është bërë historikisht në Shqipëri. Kaluan këtu, Sirianët, një pjesë, nuk ndalojnë këtu për punë, pse tregu është shumë i varfër, shkojnë drejt asaj. Kanë kalu dhe kinesë këtu, për shumë e shumë vite. Edhe njëri një kohë kishe disa ndërtuës që thonë, ne i bëjmë palatet me kinesë të kinesë. Kam frikë që s'ka më kinesë që punojnë në për palatet, ti kënë t'i shohë. Kjo është të thash një mënyrë turpi për t'i bërë presion shqiptarve, për t'i ofenduar, për t'i poshtruar dhe për t'i justifikuar pa afsinë e kësaj qeveria për t'i jetë punë dhe për t'i afru dinjitet qytetarëve të vetë. E gjithë kjo është një teori abuzive, korruptive, pse shpeshherë është lidhur me grupe cilët financojnë tregun ilegal punës, të cilët duan përfitojnë, cilët s'duan paguajnë asnjë gjë shqiptarit ndershëm që don me punu, ndershmërisht në vendin e vet. Kështu që unë gjykoj ne si opozitë të gjithë këtij pretendimi të kryeministrit, duhet i kthejmë përgjigjen. Do me thonë që ne kemi një plan për punësimin, kemi një plan se si të rriden në rogat, dhe posu rriden rogat, edhe në kohë tonë do tjetë e turpshëm për ne, se shqiptarët dhe vazhdojnë të higit, por si duhet të rriden rogat, pse duhet të rriden, dhe sa të rriden, që dal nga dal fillojmë të afrenojmë procesin një mradh parë të emigracionit tonë, e dyta dhe këtë lojë sklavërie që pretendojnë të binë ato zotrit këtu, pse? Nuk është akoma gati Shqipëria për këtë punë, do dhe ndë një dekadë, duhet hymë në radhë parë në Europë, që të fillojmë të zbatojmë legislacionin e Europian për tregun e punës, regullat për të mbrojt punëtorët e emigracionit, dhe pasaj mund të fillojmë, mund të edhe ne si gjithë tjerët le të hapim tregun e punës. Por sot, është premature, së është regullë, shpeshirë është mbushur me abuzimet e si për marfe, dhe është thjesht një formullë për të justifikuar pa afsinë e kësaj qeverie, për t'i gjetë punë punëtorëve, për t'a mobilizuar vendin drejt një tarme më të mirë. Këtu Shqipëria ka mundësi, ka resurse të pa fund me fodesh, me punu. Absolutisht, mirë, po në qofë se ne vazhdojmë me këtë lloj situate, me këtë lloj justifikimi të kotë, sikur këtu e keqja vjen nga dembelet shqiptarë, kush është punëtor këtu mërë, vetëm kryeministri na punon, ka ky njeri na e mdriti Shqipërinë tjerët që kanë dembel, që kanë pas zot, unë gjykoj që kjo është një tezë shumë e gabuar të thësh. Edhe duhet të dinë njerëzit që në këtë gjendje Shqipërinë e ka prur ky zotri me grupin e vetë politik, me bandën e vetë ekonomike, dhe ne duhet të përgjigjemi me një plan konkret, sigurisht edhe me një rezistencë civile, sepse të thash, nuk mund bëjmë tregun e sklevërve, kjo nuk është treg pune, kjo është treg sklevërish në Europë. Dhe sigurisht që edhe Europa do na shikojë shtrembra dhe nuk ka për ta lejuar këtë punë. Të mos harrojmë që mbrojtja e punëtorëve, e drejta e pagës, e drejta e sigurimeve, e drejta
ka bërë që në Europë lëvizin të bien qeveri, qeveri shumë të rëndësishme të mëdhaja. Unë do gjygoja, i kemi gjithë mundësit, mjafton që të rritet ekonomia të paktën 4 ose 5% në vit, gjë që nuk është rritur në asë një vit në 8 vjetë të Zotit Rama. Dhe kjo jo thjesht për faj të tërmetit dhe të pandemis që justifikohet, se deri para një viti s'kishim as tërmet, as pandemi. 14 muaj, 15 muaj ka tërmeti dhe pandemia. Edhe rritja ekonomike ishe po kjo mizerabel që është sot. 2%, 3%, pse? Për të rritë ekonomin, që të rritë dhe tregu punës, që të rritë dhe pagat, duhet një filozofi zhvillimi krejt tjetër. Duhet me thy koncesionet, duhet me thy monopolet, duhet me ndru administratën publike që të mos jetë korruptuar si që është sot, që të mos shkosh me marrë licencën të të pagush para, duhet hek 200.000 inspektoriate që i bin qaf biznesit vogëlet mafë, e që janë grabit qarat, kuptoti që i mbledhin para për partinë, sipër e për shefat. Atëhere mund filloj ekonomia, sigurisht që të lëvizim me ritme tjera. Dini që lëviz ekonomia, ka para për rroga, ka para për pensione, ka shpres, blokohet e migracioni dhe nuk kemi nevoj ne për punëtorët e falç zotit sot për sot, asë Bangladeshit, asë Afrikës. Unë uroj që Shqipëria të zhvillohet aq shumë të ketë nevoj për këra pune, sa që të punojnë jo vetëm shqiptarët, po punojnë dhe ato të Bangladeshit dhe të Indisë. Dhe ishe gjë shumë e mrekullueshme, është tregusi i zhvillimit të një vendi. Si që në Gjermani punojnë me miliona turqe dhe shqiptare, slavë, këto. Mi po ne, si që po duham të bëjmë, vendi është pa punë, 18% i kemi inaktiv, 11% kemi pa punësin zyrtare dhe më shumë, dhe ne duham, po na mergemi punëtor, për qëfar po i marim? Për t'i bërë një lojt dumpingu, këtu, kraut ton, punës, për t'u lëshmimin e kraut ton, që sklavit bëhet më sklav. Ky që ka kapitalizmi që ka prodhu, partia socialiste, se kjo është çudia e kësaj pune, pas një lloj interesi për të mbrojt punëtorin, për të mbrojt shqiptarin e dite, si punëtori nuk është thjesht kra pune, nuk është vegël, është njeri i punëtori, edhe i Pakistanit është njeri, edhe i Bangladeshit, dhe kur të vi këtu të bim në kurriz edhe hallet e veta, si që kemi qunë në ande. Do bi religionin e vetë, do bi familjen e vetë, pa mundësin për të bërë familje këtu, do të bi një sërë probleme shilët shëgjëria shqiptare, sot për sot sësh e pregatitur. Pra ndaj të thash, kjo loj ideje, kjo loj qmënduria, Allah Rama, që i bashkohet qmëndurive tjera dherin tani, duhet të reagojmë të gjithë me qëtësi, me dignitet, pse? Se të thash, nuk është kjo zgjidhja për Shqipërinë, është, jo vëtëm që është turë për shqiptarët janë rrata. Po nuk e zgjidhë as për ekonominë, për asnjë gjë. Ne kemi nevojë për gjëra të tjera. Për çfarë kemi nevojë? Ne kemi nevojë për një qeverisje të mirë, për një good government. Po çfarë ndodhi sot? Edhe do ta mbyll me dy rresht. Sot Shqipëria, shteti shqiptar, qeveria e Zotit Rama, për hir të arrogancës së Zotit Rama, humbi në gjyq ndërkombëtar 110 milionë euro, që do të ishin të mjaftueshme për të krijuar të paktën një 3-4 mijë vende pune. Nga këto që thotë zotëria, ose të paktën mund të rritëshin pensionet për vitin e arshëm 10%. Thotë, i humbëm, për qërë i humbëm, për qëfarë? Që do me thënë kjo, që qëfarë loj bigjozi është kjo që një shtetë humbë 110 milion, vetëm për arogancën, për fjallët e kryeministrit vetë, e nuk mbajnë asë një loj për gjësie. Këto janë humbjet e Shqipërisë, për këto duhet mendojmë ne, këto janë burimet, të eliminojmë korupcionit, të eliminojmë PPP-t, të eliminojmë gjobat që i vendë Rama biznesit, për të ndërtu një Shqipëri, jo zvitër, po një Shqipëri që punon dhe merë një pak dinjitose. Këtu e kemi shpresën, këtë kemi propozu, këto janë ligjet e reja që duam të bëjmë, dhe unë kam absolutisht besim që më brënda pak viteve do të jam më rrim dhe më thënë që të mos shkojmë më. Kuptoni, na përbot si lypsjarë dhe jo më të presim që do në të zhjelit problemet e biznesit dhe do në të zhjelit ne pakistanezet apo afrikanët, pas një loj paradjikimi, për ato zotëritë që janë atje. Pra ndaj unë them që ta fillojmë me datë 25, se kjo është dita më e afërt, më e parë për të ta fillu ndryshimin e Shqipërisë, të votojmë për të largu një herë këto, sigurisht që nuk mjafton vetëm 25, për të rindërtu një Shqipëri ndryshe, por ama pas liruam durët
që të fillojmë, prosë përveshë mangët me fillojmë me punu, gjitho gjë dhe edhe vështirë. Unë ju falenderoj, do të flasim në ditë të arshme, kam qeftë të komunikojmë një të flasim dhe për emigracionin, që është një temë absolutisht e madhe. Është një temë që ka i afektuar pothuajse gjithë familjes shqiptare, më amendje që kanë në shtëpi, që nuk ka një problem migrator, që s'ka njerëz jashtë që tashu, që ja vlen ta diskutojmë, dhe me thënë këtë punë. Unë edhe njerë ju falenderoj, ju kujtoj, ju ftoj të votoni për blogun opozitar me numrin 9, ju ftoj sigurisht të votoni edhe për numrin 13, Dashamir Shej, besoj që do t'i përgjigjem, si të thuash, interesimit tuaj, dëshirës tuaj për ndryshim. Edhe njerë, natën e mirë edhe miru pafshim të takimet e tjera.